Një sasi lëndë shpërthyse është vëndosur rrëdhorës një të mëngjesit të sotëm në portën i ashme të banesës së gazetarit e Lidon Dreka në fshatin baldre të lejës. Nga shpërthimi nuk ka patur të lënduar, por vetëm dëme materiale. Në moment i shpërthimit, gazetarin Dreka gjëndej në banesë së bashku me prinderit, gruan dhe dy fëmijet e ti. Policia e cila shkoj me shpejtësi në vëndin e njëjarjes, konfirmoj për mes një njoftimi zërtar dhe e lëndës shpartyse, ndërko që sekuestroj prova materiale për fshirë dhe pamjet filmike të një kamere që gjëndet në atë zonë. Gazetarin Dreka tha se veprimet e ekspertve të policisë ishin të shpejta dhe se shpreson në zbardhin e njëjarjes. Ekspertiza nga verifikimet e para që, që ka bo, e, dolin konkluzionin që është vendosje, është vendosje të rritolë, kanë gjithë disa disa gjurëm të, të, të fitilave. Tu pranë është edhe një kamër që një tek një lokal që më ndohet se mund të zbarë dhe diqka, por shpresoj që organet e drejtsis të vërpërnë sa më shpet dhe të zbarë këto dhe njëjarësh që cënojnë fjallin e lirë funksionojnë gazetarët. Gazetari i Lidon Dreka prej dy vite shë informon nga qarku i leshës për televizionin Njuzi Zetekator, por e i ka një përvoj 15 vjeqare në fushën e gazetaris televizive. I pyetur nga zëri Amerikës, gazetari në Dreka tha se ka dyshime se vendosja lëndës shpërthyse në portin e banesës së ti lidhet me profesionin e ti si gazetar. Printe mi janë pensionist, nuk kanë konflikte me njerës, në këtu s'kemi probleme për nuk kemi probleme me komëshit, do të thoja. Unë për vitë shpënoj si gazetarë. E, e vetë mja gjë që më shkonë në mëndë është përshkak punës që unë ushtërëj, përshkak dëtyrës që unë ushtërëj të mjetë vendosër kjo sasi, sasi eksplozivi. Në lidhë me njëjarën, reagoj sot unioni i gazetarve të Shqipëris i cili përmes një deklarate e cilësoj një aktoron kriminal vendosjen e eksplozivit në banesën e gazetarit e Lidon Dreka dhe shprej u shqecim për klimin e acaruar, konfliktuale dhe tendensat e pashambulta për politizim dhe akuza politike nda i gazetarve dhe medjave të ndryshme. Në Shqipëri rrët dy vitë më parë u sulmua me breshëria automatiku banesa e prindërve të gazetarës e kronikës Klodiana Lala, ndërko që kërcenimet verbale ndaj gazetarve janë mjaftë shpeshta, për zërin e Amerikës nga baldreni i lejës pëllumë sulo.